gjithë keqardhjen time për deklaratën alucinante të Sorinës, e cila me që dëgjova, paska përcjell dhe paska transferuar, apo është përpjekur që bisedat me foltoren e non gratës së saj, ti hamendësoj si biseda me ambasadoren amerikane në zyrën time. Në fakt, sot, Sorina nuk gjeti kurajon ti tregonte, apo ti shpjegonte, ambasadores së nderuar të Shtetet Bashkuar, se pse vijon ta mbështes non gratën, dhe pse vazhdon të jetë pjesë e verbër e një kontingjenti politik brenda PD-s që në kundërshtim me çfarë duan shqiptarët vazhdon të mbështes person të pa dëshiruar nga partneri ynë strategjik. Në fakt, nuk është për të çuditur, është e kuptueshme, sepse njerëzit e dëshpëruar bëjnë dhe thonë gjëra të dëshpëruara. Gjithë keqardhjen time për çka ka deklaruar si bisedë të hamendësuar në zyrën time me ambasadoren amerikane. Faleminderit.